Edhe pse ambasadorët e shteteve më të rëndësishme drejtuan gishtin tek VMRO DPMN-ja e Gurevskit, Partia Maqedonase në Pushtet akuzon opozitën për bllokimin e zbatimit të marrëveshjes së Përgjinës. Sipas Antoni Miloshovskit, LSDM-ja ka për qëllim thellimin e krizës politike dhe humbjen e rekomandimit, duke tentuar që kështu të përfitojë politikisht. Sipas LSDM-s, përgjegjësia për humbjen e rekomandimit do të jetë vetëm e pushtetit, ndërsa Partia e Zaevit kërkon vetëm zbatimin e asaj që qëndron në marrëveshje. Është koha që përfundimisht LSDM-ja të heqë dorë nga zvaritja e procesit, edhe pse friksohet nga zgjedhjet që veti ka kërkuar. Edhe gjithë kjo taktikë është e dukshme, ikjen nga data e zgjedhjeve, dëshirë për të hyrë në qeverinë me çdo çmim, me kushtet e tyre. Zvaritja e krizës politike që do të shërbejë si arsyetim për të prolonguar datën e zgjedhjeve, tha Antoni Miloshovski, VMRO DPMNE. Është mos e qartë se kush është jo konstruktiv në gjithë këtë periudhë dhe pse nuk kemi marrëveshje. Nuk kërkojmë asgjë më shumë se ajo që është në marrëveshje, por nuk pranojmë asgjë më pak. Nëse Miloshovski, Gruevski, gjithsesi VMRO, DPMNE vlerësojnë se ajo që përmban marrëveshja e Përgjinës është diçka e tepërt që s'mund ta pranojnë, ajo është problemi i tyre. Ne vetëm duam të respektohet marrëveshja e Përgjinës deri në fund, duke krijuar shanse të barabarta për të gjitha subjektet politike në zgjedhjet e ardhshme, tha Oliver Spasovski, LSDM.